Përshëndetje fëmijë të dashur. Po besoj që tashmë e keni pasuruar trurin me lexim dhe çdo ditë vazhdoni që të pasuroni dhe ta ushqeni trurin. Sot çfarë do të bëjmë në gjuhën shqipe është se do të analizojmë një lektyrën. Ne kemi zgjedhur pinukun për arsye se në këto kushte është pak më lehtë që ta gjejmë dhe shumica prej jush e kanë lexuar ose kanë parë të paktën për rallën ose filmin që gjendet në YouTube. Po ju prezantoj me rezultatet e pritura. Do të analizon përmbajtjen e lektyrës dhe do të përshkruan karakteristikat e personazheve. Pra, gjatë kësaj kohe ne do të bëjmë këto. Para se të fillojmë, do të flasim pak për autorin. Pra, veprën ose lektyrën Pinoku e ka shkruar autori Carlo Collodi, i cili ka lindur më 24 nëntor 1826 në Firenze të Italisë. Ai ishte një nga letrarët më të famshëm për fëmijë italian dhe botëror, pra me veprën më të njohur Pinoku, që është një përradhë shumë e famshme dhe përradhë shumë e dashur për ju. Po ashtu ishte një gazetar dhe në vitin 1860 ishte dhe redaktor teatri. Veprat e tij më kryesore se të cilat përmenden më së shumti është ose janë Rrëfimet e Zanave, Minu Zolo, Njollat, Syë Hund, Aventurat e Pinokut, Historia një kukulli prej druri, Histori gazmore e tjerë. Pra, këto janë disa fjalë për autorin i cili na ka shkruar dhe na ka sjellur këtë përrall aq të këndshme për ne. Tani do të shohim se pse quhet Pinoku. Pse ka marrë emrin Pinoku? Jo, besoj që dini shumë mirë ngjarjen dhe pak a shumë e dini pse ka rrjedh ky emër. Pra, Marangozi Gepetto, i cili ishte dhe mjeshtër, ka gjetur në lumë një cung druri prej pishe. Me këtë copë, ai ka skalit një buratim druri të cilin e ka quajtur Pinokjo. Por pse e ka quajtur Pinokjo? Sepse tham që autori ka qenë italian dhe italisht druri i pishës quhet Pino, kurse syri quhet Okjo. Nga bashkimi i këtyre dy fjalëve, autori i librit edhe formoi emrin Pinokjo. Pra rrjedh nga dy këto fjalë. Tani, do të bëjmë analizën ku do ne të paraqesim një skem ku ju duhet të shkuani në fletore ose në fleta të bardha. Fillojmë prej titullit, ku ti duhet të shkuash titullin. Skedën jam shumë e sigurt që e ke përfunduar shumë sakt. Titulli ka qenë Pinoku, autori Carlo Collodi. Collodi. Ti duhet të plotësosh të gjitha vetë. Unë do të tregoj si duhet të paraqesim skemën ose paraqitjen se si duhet të diskutojmë këtë analizë. Për çfarë flitej në libër? Pra, ti tregon pak a shumë komentimin e këtij libri përmbajtë ngjarjen që ndodhet aty. Unë gjatë leximit të librit u ndjeva. Si e ndjer ti kur ke lexuar këtë libër? Je ndjer shumë i lumtur si figura e parë? Je ndjer i mërzitur si figura e dytë, je ndjer i nevrikosur, apo i habitur. Mund të ndodhë që je ndjer si kur të gjitha këto bashkërisht. Pra, këto, varsisht se si je ndjer ti, i qarkon ose i vizaton ndjenjet të tua gjatë leximit të librit. Tani, te pjesa që nuk më pëlqeu. Këtu shkruan do një pjesë që ti ke qenë kundër asaj, pra që nuk e ke përkra, atë ngjarje ose atë veprim të Pinokut, ose qka do që ndodhët brenda librit. Dhe poshtë, pjesa nga libri që më pëlqeu më së shumti. Këtu paraqet ose shkruan pjesa që ty të ka pëlqy më së shumti, pra pjesa jo të preferuar. Po besoj që ke filluar që ti shkruash, sepse ngjarjen e din shumë mirë. A do t'ua propozosh shokove për të lexuar këtë libër? Nëse ua propozon dhe mendon që është shumë i mirë, e shkruan po ose bën me tik. Kështu formën. Nëse nuk ua propozon, e vendos jo. Por unë jam e sigurt dhe e bindur që ti të gjithve shokve do t'ua propozosh dhe të qarkosh këtë përgjigje. Unë doja jap këtë libri
sa yje. Doja japësh 5 yje, shfuqyshëm. Doja japësh 4 yje, shumë mirë. Doja japësh 3 yje, mirë. Apo më pak. Varsisht se sa të ka pëlqy ose sa e vlerëson ti këtë libër, e shkruan ose i ngjyros yjet se sa mendon. Në pjesën këtu, do të vizatosh ose do të ilustrosh një pjesë, një ngjarje të paraqitur nga libri. Këtu, pra në këtë hapësirën këtu, do të vizatosh një pjesë, një ngjarje që ty të ka pëlqyer më së shumti ose që të ka dukur pak më interesant. Tani vazhdojmë, po e shohim librin e Pinokut. Do të shkruajmë disa karakteristika të këtij libri, të cilat ato që mendon ti se kanë qenë ashtu, i shkruan në fletore ose pasi të shkruash të gjitha, i ngjyros vetëm ato. Ky libër ishte interesant, mendon se ka qenë interesant, e shkruan pra. Ky libër ishte argëtues, i mrekullueshëm, fantastik, magnetës, i këndshëm, a mendon se të gjitha këto veti ose karakteristike ka ky libër? Ndoshta ka edhe më shumë. Le t'i zbulojmë ato. I pa besueshëm. Monoton, pra nuk të ka tërhequr. I frikshëm, mendoni se ka pas skenat në këtë libër të frikshme. Apo ka qenë edhe i mërzitshëm. Cilat prej këtyre, mendoni se janë ashtu si ti e sheh këtë libër, ose i shkruan, ose vetëm i ngjyros ato të cilat ti i sheh. Tani kalojmë tek personazhet. Personazhet që takova gjatë leximit. Në këto hapësirat, në këto vija, do të shkuash personazhet e këtij libri. Personazhet e dim çfarë janë. Më vonë, ky personazh e zgjedh një person, ishte kështu dhe e përshkruan atë. Pra do ta përshkruash personalitetin ose karakteristikat e një personazhi që ti e përzgjedh poshtë. Nuk besoj që është të vështirë që të shkruash personazhet. Pra, tani kalojmë të personazhet dhe karakteristikat, njëtë sikur për të libri. Si ishin personazhet në libër? Personazhet ishin interesant, argëtues, magnetës, fantastik, të mrekullueshëm, të mërzitshëm, të pabesueshëm, të frikshëm, apo negativ. Si ishin personazhet? Qarkoj, disa prej tyre, ose nëse mendon se ka brenda të gjitha këto, pra duhet të shkuash të gjitha. Në fund, do të plotësojmë një fjalë kryq me personazhet të librit. Çfarë do të bëjmë këtu? Ju po e shihni fjalë kryqin këtu. Fjalë kryqin, besoj e dini se çfarë është. Është një lloj tabele ose një lloj paraqitje në formë të kryqit ku brenda duhet të shkruajmë fjalë. Po e shihni edhe disa numra. Por çfarë ka prapa atyre numrave? Pra po e shohim këtu 1 dhe këtu 1. A duhet të shkruajmë numrin 1? 1 ë jo, për arsye se kemi ndoshta ndonjë fjalë më të gjatë. Dhe kërkesa është që do të plotësojmë me personazhet e librit. Por ato personazhe, unë dua paraqes dhe ju do të shkruani se cilat janë ato. Për shembull, tek numri 1, gjendet kush është ky personazh? Pinoku, pra. Tek figura 2, kush është ky personazh? E shkruar. Tek figura 3 dhe figura 4,
Tashme zbuluam, vetëm duhet t'i paraqesim si pas numrave emrat të këtyre personazheve. Unë doa të regoj vetëm njërën. Ta shohim, po mendoj t'ua të regoj të katërt. Numër 4 gjendet kështu. Këtu. Dhe këtu, si quhet ky personazh? Si pas përshkrimit në libër? Ky është pra Fitili. Në këtë formë, do të vazhdosh të shkruash edhe personazhet e tjera dhe ta plotësosh të gjithë fjalëkryqin. Po besoj që kuptove dhe nuk ishte aq e vështirë. Pra, fëmijë të dashur, kjo ishte skema dhe lloji i analizës të cilën ne kemi përgatitur për ju. Ti duhet ta plotësosh dhe kur ta përfundosh do gaje mësueses. Nëse veç e keni përfunduar me mësuesën këtë përradhë ose këtë lektyrë, ti mund ta bësh këtë analizë me këtë skemë ndonjë lektyrë ose vepër tjetër. Për fond, unë do ju të regoj një thënje që është shumë e mirë dhe ju pëlqen juve. Udhëtimi më i bukur për një fëmijë është libri. Bota më e pasur për një individ është biblioteka e tij. Pra, lexo sa më shumë në mënyrë që të udhtosh sa më larg dhe në vende shumë magjike. Në fond, po ju prezantoj edhe me detyrat e shtëpisë, janë disa detyra obligative të cilat duhet i bëni të gjithë ju. Është ushqeje trurin me lexim, pastrej duart sa më shpesh mos harra dhe bëhu i mirë me të gjithë. Pra, fëmijë të dashur, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Deri në urën tjetër, miru pafshim.